Tre zyrtar hipotekash në Tiranë dhe në Fier janë përjashtuar nga Ministria e Drejtësisë pasi mori në shqyrtim ankesat e dy qytetarëve. Ministria e Drejtësisë ka thënë në një deklaratë për median ku pasi ka dhënë lajmin e përjashtimeve para lajmëroi shkarkime të tjera në rastet kur do të vijnë re abuzimet me detyrën. Ministria e Drejtësisë tregon dorë të hekurt për abuzimet në radhë të hipotekave në vend. Në një dalje publike, ministrja Tilda Gjonaj ka urdhëruar përjashtimin e tre punonjësve të ZRPP-ve në Tiranë e Fier, të denoncuar nga dy gratë të cilave nuk ju është ofruar shërbimi i duhur, ndonse kanë aplikuar dhe shlyer të gjitha detyrimet pranë hipotekave përkatëse. Qytetarja më është drejtuar përmes platformës shqipria.qeduam.al dhe ka fituar të drejtën e saj. Duke kërkuar ndjesë qytetarës për vonesat e pajustifikueshme, kam kërkuar marrjen e masës ndëshkimore me përjashtim nga zyra të Zotit Myrto, jurist pranë zyrës rajonale Fier, si person përgjegjës për abuzim detyrën në shkelje të drejtës së qytetarës. Rasti i dytë i referohet zonjës Bajrami, një qytetare nga Tirana. Zonja Bajrami ka aplikuar pranë zyrës rajonale Tiranë në datën 29 shtator 2017 dhe që nga data 18 tetor 2017 dokumentat kishin ngelur për firmë pranë zyrave përkatëse. Në përfundim të të dy rasteve specifike të përmendura më sipër, dua të inkurajoj të gjithë qytetarët të mos pranojnë asnjë vonesë dhe të mos hezitojnë për të denoncuar çdo rast abuzimi në platformën shqipria.qeduam.al. Ministrja e Drejtësisë e Tilda Gjonaj paralajmëroi edhe shkarkimet të tjera në rastet kur vjen re abuzime me detyrën në radhët e administratës.